Mi dhe mirë sërta dhe emisioni pa censur. Iftuar i nësot është në kryetari Partisë Demokratike Zyrtare, Kreshtnik Qolaku. Falenderit, Zotë Qolaku, që jeni me mua sonte. Në falenderit të përftesën e këmesin. Ne vazhdojmë të themi që jeni Partia Demokratike Zyrtare, sepse nga njëra a nga në tjetër është edhe partia demokratike e rrithë e me melimit dhe përsa kojë në gjyqën edhe duhet t'ju referohemi kështu. Në fakt, një parti demokratike ka dhe një parti demokratike... Po jene në dy palë dhe jeni në gjyshë. Ka një kontestim për pa. legitimitetin e përveqësimit të, të organet. Pytja ime është, pse është kryuar një bindje që pas vendimit, pas bardje së vendimit të gjykatës e lartë, është kryuar bindja që nuk i keni mirë punët me, me qështën e vullës, si që njohim në? Po Tirana është një vend plot konspiracione, kështu që në përreqëstojnë si në këto. Që e diskutimit të vullës i njët në mënyrë popullore, por që në fakt është e të drejtës uh, uh, legitimet përfajtsimit partinës demokratike, e cila bazohet në dy dokument apo në dy eventë politike të uh, thuaj se paralele uh, dy vjetët ca më parë, 11. djetëtorë dhe 18. djetëtorë, dy kuvëndet partizë demokratike, është një qështë e cila uh, në mënyrë paradoksale në faktë është gjatur dhe, dhe po këthet në një lëngatë gjatë juridike me disë kontestimit të dy, të legjivitetet të dy statuteve, gjithë të dhe, taj, dhe të, dy organizmave, dy strukturave, që, që kanë rjedur nga ta kuvenë. Që kanë rjedur nga dy kuvenë, dhe në fakt, sot cilën se dy subjekte paralelën, në fakt, kanë organet veta, kanë drejtues të vetë, kanë kretar të vetë, që nga maja deri tek të garantoj deri tek seksioni celula e fundit e e e njerëzve në skajin e fundit të Shqipërisë kudo funksionojnë si dy struktura thuajse si paralele. Sigurisht nuk është një histori fare këndshme dhe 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 e mirë për për PD-n, për, për opozitën, sepse përçarja që ndodhi në këtë formë organizative dhe si një ndarje, që do të ishte skenari skenari më më i keq dhe sigurisht që dobson fuqin elektorale, qoftë të partizë në martiri, subjekti tërë, qoftë dhe të partizë tërsi. Pra zgjatja e, e këti kalvarë është pa arshyshme, është koha që ka tekaluar kone në nëshdo sens logikë që të jepet një verdikë përfundimtari i kësa i, i, i gjëje. Pra më dhimë i apsolutisht komfort dhe, dhe të qetë me, me verdiktin e qëgatës, sepse në faktë shohim dhe dhimë se qëfar gjykata duhet të, të analizoj, janë provat dhe fakte, dhe provat dhe fakte të në 100% në të drejtan ton për të ruetur legitimitetin e, e Por, Sigurisht, nërko, kemi të... të... e lartë në gëzbardhën e vendimit, thot që kylloj gjyqi duhet vërë pa palë kundështare. Pra ndaj po, po, ju pyës që mos jeni ndoshta pak jo në favorë? Jo, jemi, ne jemi kretë në favorë, ne jemi kretë në enzisi. Se pala këndështare që e keni ankimuar, jeni ju, do me thënë. Sigurisht, për pala këndështare, jemi ne dhe pala këndështare është njohur si e tilë nga, nga gjyka dhe pelit. Këtë hetë po është gjyka dhe pelit. Jo, në fakt të konsideron të këtë pelit. Hedhë po është trajtimin në themel në shkallën e parë, që do të futësh një kalvar një tjetër 2-3 vjeqare, që do të qonë të në, në pafungësi. Për këtë arsye ne jemi fare të të qetë në në, në kuptimin e pritshmërisë së produktit. Megjithëse nga krave politike kemi thënë deklaruar fare qartë dhe mbas se kjo reflekton në qetësinë se ne do të njohim dhe do të respektojmë verdiktin e gjykatës pa e kontestuar atë. Ne këtë do ju pyetja në fakt, se zoti Basha i fton pjesën tjetër. tjetër e fton pjesën tjetër tjetë që ta njohë Partinë Demokratë, ta njohë vendimin e gjykatës së apelit. Po ju jeni të gatshëm ta njihni vendimin e gjykatës së apelit? Absolutë, në mënyrë absolute dhe pa asnjë ekuivok e do të njojmë vendimin, verdiktin e gjukatës. Sikun po bëjmë ne me verdiktin, pra nojmë pra njojnë, pra njojnë e ti pas një lojë kontesti, të njëtë njëftoj kolegët e rejtëmelimit të bëjnë me, me, me verdiktin e gjukatës. Pra të njojnë është verdiktin e gjukatës apeli, do të thotë që këtu mbyllet gjdoj gjyqë, nuk do shkohet në asë një gjyqë tjetër? Unë mendoj dhe, dhe pa se kjo është njohja? Pa, pa, pretenduar të jem një ekspert i i drejtë. Jo, e kam fjalën me vendim politik, si uh, si ndo. Njohja për ne uh, vendimi përfundimton me uh, vendimi i apelit është tarë, në të është përfundimtar, natyrë përfundimtar, këtë ka përcaktuar gjykata lart dhe për ne uh, pranimi të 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 i tij do dhe përfundimi i sagës uh, kontesteve juridike. Do dhe njojmë, jemi të qedë në rezultatën e ti, ftojmë kolegët tanë të gjithashtu shu të njojnë, dhe unë mendoj që sfida kërësore që kemi edhe ne, por dhe ata në vendimit dhe verdiktit profundimtar gjykatës, është sfida e vërtet e ribashkimit partizë demokratike. Dhe këtu është dhe pyrja ime tjetër, Kur do shqetësimi vin më i Po, dhe kjo është një pyetje me nëse. Dhe mua pyetet me nëse zakonisht nuk më pëlqejnë sepse ju politikanët zakonisht i shmangeni. Unë do kërkoj më sapo. Faleminderit shumë. Por nëse pala juaj humbet dhe fiton pala tjetër, të të ju jeni gati të bashkoheni me ta? Ky është vendim personal pasi që se cili nga nga çdo individ, çdo drejtues politik, çdo përveçues strukturash duhet ta marr. Unë si uh, individ do të njohë vendimin e gjykatës dhe unë nuk do të deroj në asnjë subjekt tjetër që nuk është Partia Demokratike. Por ky është vendimi im personal. Çfarë si do të thotë kjo? Që do të thotë që nuk do të deroj në asnjë subjekt që nuk është Partia Demokratike. Po, Partia Demokratike do të jetë ajo që drejtohet nga, jo nga Sali Berisha. Në rast se nga Sali Berisha unë do të jem jo një pakic e Partisë Demokratike që mendoj që drejtimi i Partisë Demokratike e, nga qoftë nga njëri si më rëndësishëm historisë saj Sali në një marrëdhënie të sankcionimin në ngratë dhe mështetet bashkuar dhe Amerikës e dëmtonë thëllësish partinë demokratike, dëmtonë uh, shanset e saj për arde në pushtet, por në rrasë se gjykata një të tjilë, ajo do tjetë partitë dramatika, do më do tjenë një kundështar, një mendim pak tjicës, pak tjicës, por sigurisht në siglin e partitë demokratike. Pra, nuk, nuk është kohë. Asi hlanë të uh -huh. shkoj në subjekt, ta subjekt të tjetë që nuk është partitë demokratike. Dhe nuk vendohë. Por, është vendimin personal, se cili me rëzjet ka vendimin e veta, në atë moment. E kuptoj. Pra, nuk është koha që pra, të, të mendohet për krimin e një projekt e shkoja, pra, e të ri politikë. Sigurisht është kohë, pra, që e verdiktit të gjygatës, që për të për të parë një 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 projekt të ri të ribashkimit të Partisë Demokratike. Um, për sa për uh, uh, më përket jo ata shkruaj shkruaj vlerësim personale njerëzve, për sa më përket unë jam njëri i lidhur me Partinë Demokratike për 30 vjet është historia time, jetësore dhe politike, dhe mendoj sot është dita më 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 kritike muratike, për Partinë Demokratike, për çfarë apo në ndarje, rrezikon të kthehet në ndarje, ëh uh, se ndarje. Jeni ndarë ndërkohë. Jemi ndarë, po të gjitha palët thonë, dërsa dhe kemi mbajmi të kjo sigla uh, dhe emri që të gjitha përrendojnë që një të pëdë, ka një dhe një shpres që uh, nuk të shkojmë të bëjnë, të shkojmë pastaj uh, subjekte tjera, apo shkojmë politikana, apo deputet, që i shkojmë subjekte tjera. Jo thashtë se si i mendoj unë përsa për këtë personalisht. Uh, mundësia është që në basë uh, dhenis vertiktit të, të siglës, uh, të hapet një debatiri, të, të, të hapet në dyërë, pa tjetër, dhe të bashkohen të gjithë demokratët në partinë demokratike. Po ju, ju si nën kryetari partijë, keni biseduar në të qështë me kryetarin basho? Nuk i kam para së një lojë shenja refuzuse në këtë drejtim, është i hapur, ma dhja një ndërshqecime të oranë, për diqë është bashkimi i demokratëve. Mu ma dhja kam dhënë sigurisht në konsult me të, në zonë në qarkun ku drejtoj dhe më politikisht kam pëtën, nuk kam asë sekret të themë, kam qenë në kontakt përditëshëm, të pak të mprejim, më shumë se një viti, dhe me demokratët tan të mit, njerëz që si kanë bërë fushatën ton timen si deputet në kanë mështetur në kapën gjitha, që janë të rejë themelimi dhe kemi dialog të hapur dhe Lami ka qënë në shkërë publike, kërëtarë i themelimit të saj bashkisë të klosit, bashkë me strukturën e saj, i është bashkuar partijës demokratike. Me këtë bindje dhe ata se ne du të bashkojmë në partijën demokratike. Sigurisht, verdikti gjysor është verdikti gjysor, i se kërështë të Nga në politike, Partia Demokratike, demokratët duhet të jetë të bashkuar nën Partinë Demokratike. Është e vetmi mënyrë që opozita të ketë shansin të ketë në funksion motorin e vet. Çdo sa jesh tjetër me një parti demokratike të ndarë do ta dobësoj ritmin e votës. Dhe sigurisht patjetër, do ky është një kusht i panegociueshëm, marrdhënie strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që këto dy kushtet për të rikëthyre pushtet ja, në pushtetë partinë demokratike. Bashkimin e demokratëve në PD dhe mardhënjet me shtetët bashkuarët e mëri. Të pjës pak më gëmë për këtë por, më për para të seorim pak edhe qështje në bashkëpunimit që keni juve, apo mungesës e bashkëpunimit që keni në parlament, është vënëre që ju në parlament asë nuk bashkëpunon fare me grupin që drejtohet nga zoti bardhe. Pse ndodhë kjo? Sëpse nga një <të> angër koni, këtë bashkëpunimin, bashkimin, në anë atjetër, aty nuk asë një bashkëpunim brënda parlamentit. Kjo është e vërtet, kjo është e vërtet, se duatë në parlament ka një që të dalish absurde dhe kontradiktore në fakt dhe me edhe me terrenin, me, me njerëzit. Ë duket se epiqendra e konfliktit është kthyer parlamenti, dhe unë mendoj që kjo bëhet më shumë ti jo për jo për rëndësinë e gjërave në parlament, por për një lloj uh, protagonizmi subjektiv të individit, të gjithë së bashku ne kush më shumë, kush më pak. Unë mbi pjesë në vim pjesë të të pjesa që jemi sulmuar përballur më shumë, uh, dikush totë duhet të kishtë reaguar më shumë, po kjo është e vlerësimi. Ne kemi menduar të mos i hedhim benzin më shumë një konflikti brenda shtëpis. Dikush nuk e ka menduar këtë gjë, s'ka patur kujdesin të çohet, të akuzojë, të abuzojë në rast timi ku tim gazi kujtohet akuzat për mikun tjetër në Flamur Nokan vila atë fshehur akuza penale Berishës për vrasjen gërdes akuza penale Nokës për fshehje të vilash e pastaj kthehen sikur sa ndodh gjë S'kemi më dashun un personalisht e kam refuzuar të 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 shkoj në në këtë në këtë situatë sigurisht më ka më ka shqetësuar më ka dhumbur fakti që aty ne është krijuar aty po është krijuar nj një situatë de facto ndarje pasi komunikimi është reduktuar në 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 politik po them në zero hmm. bashkëpunimi gjithashtu dhe kjo patela il ka sjellë dobësinë e aksionit opozitar dhe të shikohet mundësia vete ku ka ku ka kauzat përbashta për, për të bashkuar energjinë vullnetit. Po pikërisht, po këtë për pjës, pse, praj, që, që ju nuk gjeni asnjë kauzë në parlament për të bashkëpunuar. Ka të gjitha kauzat për të bashkuar, sepse janë kauzat opozitës në të duhet të gjen. Për shembull, për shembull ja të marrun një rast që është i freskët, është krijuar kjo ky grup i dialogut. Aty ju keni një vend bosh, një vend të rezervuar nga opozita për ju. Pse s'e keni zënë atë vend? Do na kjo ka një çështje e cila ë ka patur, ne kemi diskutuar dhe së pojmë që ka patur dhe debatët dhe mendimet të, të ndryshme. Unë personalisht kam qenë një ide si ne që ne uh, uh, duhet të zëmë atë vëndë. Pavarësisht që i kolegët andre i themelimit të ranë me vullnet ose pa vullnetë, pre skenarit të mazhorancës për të sabotuar Komision e Reformës Zjedore, duke bojkotuar e duke pushtuar e rëherës atë, absolutisht asin të mirë nuk ishte as... Asë ojtë blikbashi, asë ngelejt e libejt. Li pra, debati midis disë nesë. Po, këto ishin vetëm 3-4 muajt e fundët, nërkoj që këtë komision s'ka funksionua për 2 vite në gjysëm. Po, këtë një që në gjithë Po, këtë një që gjithë bashkë. Edhe me ojtë, edhe me gazë, me gjithë tjertë. Pra, debati që është demokratë një mirë ojtë, apo në kelejti, ashtë ujtë një mirë ojtë, apo në kelejti, Absolutisht falso. Jo, kush në përfaqës jo kush është me mjërë. Pra, kuj është debati, ku kemi më besim të apo dhe kuj. Dhe ishte debat aqë i trupshëm, aqë i pandershëm. Me për çfarë lloj motivi që u bë, unë mendoj janë totalisht të natyrave të lërave personale, vazhdimi i luftës civile brenda PD-s për këtë hipoflisni. Vajti është një debat i cili ra pre me vullnet ose pa vullnet të skemës së Malorandit, të cilët nuk duan të ndrojnë kodin zgjedhor. Kaq, se të më okay. kodin zgjedhor ndjen avantazh. Tani te te ato se kjo struktur. Ata, ata u bën pjesë, kolegët e ndërtimit u bën pjesë e skenarit PS-s për ta sabotuar punën e komisionit të reformës zgjedhore. Për reciprocitet, për reciprocitet do të takonte që edhe ne sot me këtë me këtë organizëm jo kushtetues, ekstra ligjor, ekstra institucional, por sigurisht politik të krijuar për shkak dikush thot kulisa, dikush thot me, me nën presion e tjera, Por, por sigurisht por është shumë të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të, shumë, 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 të Amerikës, Bashkimi Evropian, të Britania e Madhe, të përshëndetur, të përshëndetur për shkak të negocimeve të normalizimit parlament, jo, tishtë, të parlamentit, po, do të ishte dishte shumë. Po, në bashkëpunimit, po. Pra, uh, por po ju thoja që në në debatin që këtu kemi bër, unë personalisht kam qenë në ide të bindjes që megjithse për reciprocitet, uh, kolegët uh, që sabotuan Komisionin e Rrugëzorëve të Rrethimit duhet të menin për një, një nga ne, si që në fakt për e marrin, dhe refuzimin ton të këti grupi, unë personalisht do të isha i mendimet që në do të ishte më e vyër, që të ishtë, që të ishim pjesë. Si për se përse partia demokratike ka provuar që i ka lëmë dhe të bosh dhe a kanë zëmë e, të kjerë. E, e para për këtë histori kjo shumë të lavdishëm të bojkoteve, e dy do dhe për që në dëshmitarë, apo sa mundemi i të pranishëm, në shdo loj konspiracionë apo intrigë që mund të ndodhë, apo që, që mund të të qoj pasaj në produkte dhe, dhe dëmshme. Kemi qenë të ndarë edhe këtu brenda. Po do të merrni pjesën më madhe. Apo jo është vendim, vendim kundëtar që ka një vendim, ka një vendim, vendimi i parë ishte për ta refuzuar në mënyrë totale. Po. Ë uh, vendimi në uh, gjykimin dytë, alternativa e dytë ishte ku e bë pjesë dhe veten, edhe pse mund kem brënda, të kemi qenë pakizë edhe këtu brenda në këtë rast që çka ne mund të marrim pjesë, uh, pra pavarësisht atë kalojmë këto se në prej kur uh, sabotimin e hapurqur bë o fyeri dhe fëndimet, por për hirti një gjemët ma dhe mund ma një pjes edhe përsi garansi për të si parë se se, se se deri ku dhe që farë më ndokë. Uh, dhe dhe të masa duke që ndërimi që është, është përzgjedhur, një përshtedur për nga të tërpës dhe ne, është që shiko, atere nuk është një, një jo në mënyrë radikale, Por po në rase do të hapen që është të temat për cilat ne jemi të interesuar. Po ju duhet të shkoni atje që ti hapen? Pra, kjo është një gjë kurse bë një pari për hapin. A hapin temat dhe bëmi pjesë ne, a bëmi pjesë ne pas hapen temat. Në zakonisht temat i hapen njerëzit, kështu që njerëzit duhet u vëzëmonë në në qyra. Kjo është të si mund të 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 dhe të marrin pjesë duke zënë me që sigurisht në takon, duke neglizhuar mënyrën se si u solën Të gjitha palët me komision në rëpëmë zjedhore, përshirë në mërë fatke që dhe rritë të melimi, gjatë të rëmurët. Dhe do të merë, do të rishikoj dhe njerë këj vendimi, apo jo? Të hapur, jemi në rrasë e ka shenja nga njëra anë, të hapur jemi për të vlerësuar dhe nga nësjerë. Që të tila vjanë shenjat që prisni? Po sigurisht trajtimi i që të cilat ne kemi prezentuar në komision në rëpëmë Po ju pretendoni që të pranojnë tema, se nuk është që është e... In... Tema është reforma zjedhore, tema Po të pranojnë tema, të ne kemi i katër, kemi i prajtë i propozime, serioze, nuk kemi i hërbër pra të pazare individës për atyre, në serioze, të pranojnë të diskutojnë tema dhe sigurisht, kjo mund të jetë një shenjë për të mundësuar dhe pjesë marën e palës tonë, për të bërë pjesë e... e a, a, Ka një bised, një bisedim në rëkohë? Në bindjen, në, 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 në më kam dijen që ka, po ka nevoj dhe të ketë, rëndësi ka një palë të jabrin shenjën e parë dhe në besoj që pas e kjo do të të me letë për të Por sigurisht dhe do një shenjën që se vëllitetin e të gjurë. Ndërkot, ju pjues pak për kandidatët. Kryetari Basha deklaruja për para në janar në uzgaboj unë, që dhe një 31 mars do të shpaleshin kandidatët për deputet. Qëpër ndodhi që kjo nuk, nuk u realizua e, ka një proces të cilën si ne e kemi hyrë, kemi qenë në dilemën ta bëjmë për të kapur një afat me që ka deklaruar kryetari Basha apo ta bëjmë në mënyrë uh, serioze dhe objektive, natyrshme. Dhe ky është procesi i organizimit të degëve të Partisë Demokratike në të gjithë territorin. ë uh, kemi menduar që ky proces do të teste meritë më të shpejt. shohim në 2-3 vende ë po ndërsinë atyre jo më shumë se 4 apo 5 dek që ka një lloj vonese dhe që procesi kandidatëve diplod duhet të ketë përfunduar i plotë procesi i riorganizimit të, të strukturave, që do të jenë strukturat e partisë demokratike në çdo degë, që janë pjesa bazike dhe thelbësore e propozimit të kandidatëve dhe në miratimit të kandidatëve. Kështu që procesi i dyt nuk mund të fillojë pa marruar i pari dhe duke qenë se edhe këy parë i kemi një vonesë të pritshme relativisht, por ishte jashtë kalendarit ton, më thash 4-5 dek. Ka, një, ka nevoj për, për një periud një avor, një avor, në zjatë, edhe këj proces sigurisht e, është vonuar pak. E, kërësia ka meratuar një, një, një regulore, si të qoftë, të, të, të procedurës e si të zhidhen kandidatët, sigurisht nga degët, me parim një antar një vot, me, me, me ditë të kriteret e, që ne kemi aplikuar, por që e bënd të, të bënd përsa këtu euh, organizimin e, e strukturave. Dhe kur këtë proces të mbaroj, do t'jemi në gjëne që një periud shumë të shkurë të jetë të të gjithë dhe për kandidatë. Do me thënë, mund të jeti gatë shumë brënda majt, kur ju sënoni të mblitin dhe kuvendin, komëtar? Unë ja? shpresoj që po, unë shpresoj që po, po e deklaroj si data nësës duhet të e, majt, po në prapë, po sh, shpresoj, shpresoj që po, si uh, unë shpresoj që po, dhe shpresoj gjithashtu që në atë në atë proces sepse edhe kjo e lidhur këtu e kam një shqetësim me lejo ta them natyrisht vetë pak më personale sa institucionale. Ë sigurisht ne do të përgatitet tona jemi të gatshëm të përgjigjemi çdo lloj sfide elektorale në këtë format dhe në këtë strukturë organizative dhe përvojësuese. Dhe me këtë kohë me do të kod. Që, Po sigurisht do me këtë kodë zjedorë, se të kodë nuk e përsa këtojnë do, nem, do të nemë, do me do të shkojmë të rjemi sistemit si si ofrojë sistemit. Si, si, si ofrojë sistemit. Ee, por unë mendoj që ne kemi edhe një sfidë të dytë tjetër, uh, lidhur me atë temën e parë që pata në rastin e, e sigurisht me, me me duke shpresuar pastaj me një verdikt t -t të, të gjykatës për çështën e Vulës, unë mendoj që sfida para nesh do të jetë akoma më e madhe për ta uh, sepse sigurt është që presim flukse jashtë zonës të mëdha, njerëzve të, të rikthehen dhe patjetër ata njerëz që rikthehen duhet të, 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 të konsiderohen si pjesë e kësaj partie, si pjesë e vendimmarrjes, pa pse jo dhe pjesë e përqesit për tjetës për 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 kandidatëve. Ju keni kërkuar dhe palet e ka kërkuar i gjukatës sa petit që të marrë vendimë sa më shpejt. Keni në një ide, jo? E, shpresoj, jo. Për nuk ka dhe nuk ka, por shpresoj që sigurisht kuptojnë që ka historin nuk mund shkojë më për tej. Por përse përket, jo thash, përse përket qështjes e kandidaturave tona dhe përfajsimit, balavakimit partijës e moratike në zjeret rashme politike, duhet konsiderojmë, mendoj unë, dhe asugjerojtë të kërësit partijës edhe këta moment serios, pra me zgjidhjen përvëndimtarit të legitimitetit të, të, të përvejsimit për dës, unë me ndoj që du të hapër një proces i ri i uh, afrimit dhe i ri bashkimit partiz demokratike. Dhe kërë të flasë të nuk flasë për 4, 5, djetë, apo 10, djetë, apo 20, apo 30 elitën e partiz, që duke se është më vështire të i komunikimi, por flasë në nevojnë akute që ka struktura jonë, baza demokratëve, të ndarë në basen këto vitet sa, në këtë pjesët sa, në atë pjesët, por të gjithë me shqetsimin se të ndarë në shkojmë dhe një pozitet për jetëshme. Ju keni, keni mbetur në fakt një nga zërat e moderuar në partijin demokratike, ku doj që keni qënë nëse cilën partij me se cilin kryetar, dhe vazhdojnë të kërkoni bashkim që në selin këtu nuk para kërkohet këto kohët e fundit. Nuk e thashë nuk kam plan të jërëzoj kërësis, sigurisht nuk me ndoj që jam i vetëmi zë për enda këtë shqetsim, tu pë të i provozoj, pikërishin e të shprashikojmë në këtë moment, të politik, me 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 zgjidhjen e kontestit Vulës, në, në bindjen time është 100% në legitimiteti është kthill këtu, sepse flasin dokumentacioni për fituar, por ne ta lëmë debat, në atë moment ne duhet të përgatisim një projekt serioz që të rikthejmë në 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 në, në mënyrë urgjente në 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 Partinë Demokratike, në strukturat tona, çdo antar të Partisë Demokratike, çdo kontribues në Tiranë, në qendër, në nivel i lartë politik, por sidomos ata të bazës poshtë, të cilët më lejo jo, të them qoftë nga ana jon, qoftë nga ana e atyre që thonë themelimi, janë të etur për të bashkuar në një parti demokratike të pakontestuar nga ana jugore. Shumica ka një pjesë të madhe demokratëve tanë që presin atë ditë dhe janë të gatshëm të rikthehen në kontribut në PD në atë ditë. Dhe ne si Parti Demokratike sigurisht unë besoj me në, me marrjen pozitive përfundimisht të verdiktit të gjyqësor, duhet të duhet kemi një projekt të gatshëm, të shpejtë, emergjent, energjik, që të përgjigjemi këtyre njerëzve që të tregojmë të se pavarësisht të ndasive të tepruara, fjalëve dhe sumave me njëri tjetrin, të ne do të gjejmë thelbin e arsyeshëm të gjithë. Duhet të bashkojmë demokratët në Partinë Demokratike. Zoti Çollaku, ne jemi drejt fundit të intervistës dhe dua të ndaloj pikërisht tek bashkimi dhe kam një pyetje të dytë më nëse, nëse ky bashkim nuk ndodh, nëse bula nuk merret, por dhe kemi këtë situatë që është aktualisht. Dhe duket sikur pale do të shkojnë në zgjedhje me një opozit, dy opozita, tre opozita, katër opozita, sepse janë krijuar disa koalicione të reja, disa lëvizje të reja brenda opozitës. Pra, përveç Partisë Demokratike tjetër, Partia Demokratike këtu, janë dhe lëvizjet e tjera që duan të marrin pjesë në zgjedhje vetëm. Kjo e dëmton elektoralisht opozitën, pra e dobson atë për të ardhur në pushtet kjo ndasi e votave në elektorat? Kombinim e brënda opozitave ka patur gjithmonë e lona dhe do ket. të ketë, kjo nuk ka asë nuk e shofë si dramatike këtë gjë. Por unë mendoj që motori përca këtus i, i opozitës dhe opozitarizmet ka qenë për 30 vjetës dhe do të mbetet partia demokratike. Po, unë mendoj një parti demokratike ndar, e ndarë, redukton shdo shans për njëri rotacion politik në vënd, për rëzim dhe një ndryshim të qeverisjes. Një parti demokratike apo më sakë, se kjo duke si kur flasim për individ, për demokratët e bashkuar në partijë demokratike, është shansi i lartë që e, opozita dhe diatat të rikëthet, për këtë sigurisht me bështetjen dhe i mardhën të pak kushtëzuar e, partneriteti me shtetet bashkuar e bashkuarat e Amerikës. Dhe për e mbyllë, me që përnë thua, për janë kohë e fundit me atë që hapa. e hapa. Bindja ime është që përdoja të rikëthet në bështet, ka nevojt këtë të dy kushtet bashkimi demokratve në partinë demokratike dhe mardhënit e pak me shtetë e bashkuarat e Amerikës. Po shpresoj që të dëgjojnë demokratët dhe liderit e demokratve, nëse cilën se liku dojë që ata të jenë. Nuk dhe lodhen duke e thënë. besoj që të dëgjojnë të dëgjojnë. Falem derit shumë për intervita. Së bashku do të shemi të prendë në ardhëshme. Natë në mirë.